Përshëndetje nga kuzhina e njerit, sot kam vendosur përgatit për drek një tovë shumë sheshme me mish të viçit që bëhet perfekte pra nga shia, krejt që kanë nevojitën prej përberzve janë 800 gram mish të viçit, e kemi pasur normal me parë, një gotë të qajt me vaj ulliri, 4 patate, 4 qepi kemi gri, 4 domate, një lugë të gjellës me veget, një lugë të gjellës me biber të kuq, një lugë të mesme plot me hudhër të blume ose 3-4 thelbi hudhër të fresk, një lugë të qajt me biber të zisi dhe 50 gram me gjalp. Furrën e lëshojna me unëzën temperatur 230 grad deri në 240 grad, pra si dëni. E morëm bismillah tavën e thellë, ose mundeni pashtë në tepsi, edhe qesim mishin e viçit. I shtojna qept, që i kemi nda kështu në copa, s'keni nevoj ma të mëdhaja, ma të vogla më falni. I marrim domatet, i marrim patatet, të gjitha hirën në një vend pra. I marrim melmesat, biberin e kuq, vegetën, hudhrën biberin e zi, vajin e ullirit, përgatitja 5 minuta. Juve kur pja thëmë ka herë 5 minuta, që është përgatitja 5 minuta, 1 orë. Juve jam t'ju thëmë përgatitin loqka, e ju sa rënë furë. I përzina gjitha se bashku. Mirë. E kemi përzi mishin pra me gjithë përbersit tjerë që i kom përmen, tash i morëm 50 gram me gjalp, për ndryshe të lynë edhe ja qesim përmi. Furra është nxehur. Tash ja kom qitë edhe kapakun përmi, ju që e përgatitin tepsi, pra e mbuloni tepsin me letër për pjekje, lagni ma parë me ujë, ja qitni përmi edhe me fuli masanina në fund edhe fusni pra tepsin për ndryshe, tavën në furrën e nxehur, temperatur 230 grad. Edhe tavën e kemi hek prej furrës, e kemi lënë pra në temperatur 230 grad për 1 orë e 20 minuta. Duket kështu, bëhet shumë e sheshme, e langshme po ashtu që ja vlen ta provoni secila motër, pra për një drek të sheshme. O, nalni atë ndihma shpejta, po hajde ne hani drek. Pra, langun mundeni me ngjy me bukë tamam ta knaq barkun. Kjo ishte pra dreka tek ne, nëse provoni motra të dashura, ju lumshin duart e ju bëft mirë, një drek fantastike. Faleminderit për krahin që ma beni, komentet e bukura, e deri në recetën e radhës nga kuzhina e njerit, i tham, miru pofshim.